Në prag të sezonit të ri turistik për të rritur sigurinë e lëvizjes së qytetarëve, kur fluksi i automjeteve shtohet në lagjën Gjenjo, Bashkia Lezhë po punon për ndërtimin e trotuarit të ri, i cili deri më tash ka munguar dhe si pasojë është rrezikuar jeta e kalimtarëve të shumtë. Në këtë projekt, të financuar nga të ardhurat e bashkisë, është planifikuar ndryqimi, mbjellja e drurëve dekorativ dhe instalimi i kabullave elektrik dhe rrjetit të internetit. Trotuari i ri do përshkoj gjithë lagjen Gjenjo të njësisë administrative Shëngjin dhe do mbaroj në kryqëzimin rrugor të ish fabrika e letrës. Me ritmet e deri tanishme të punimeve, garantohet përfundimi i këtij projekti para se të fillojë sezoni turistik i kësaj vere. Një projekt tjetër i ngjashëm po zbatohet në njësinë administrative Kolsh të bashkisë Lezhë, i cili ka të bëjë me ndërtimin e trotuarit të ri që lidh qendrën e kësaj njësie me qytetin. Në këtë projekt të financuar me të ardhurat e bashkisë, veçngritjes së trotuarit me gjatësi 1 km dhe gjerësi 3 metra, është planifikuar ndryqimi, gjelbrimi, sinjalistika dhe instalimi i linjave të internetit. Qytetarët, duke shprehur vlerësim për punën që po bëhet, kanë mirëkuptuar bashkinë edhe kur është ndërhyrë në prishjen e ndonjë objekti që pengonte zbatimin e këtij projekti. Kryetari i bashkisë, zoti Pirandreu, na ka njoftuar ditët përpara që të kuklidojmë, të bisedojmë shoqërore, miqësore, si të ashtu që do bëhet këtë trotuar. Kjo është mos e domosdoshme për gjithë këto banorë që janë pranë kësaj gjate këtu. Pra kjo ka një mirësi, sepse rrohmi nga mjetet, janë kalimtarët, janë më të sigurt për kalimin e tjerë e tjerë. Pra kjo është një punë shumë e mirë, nuk është pa këtu në këtë zonë këti. Ka qenë zonë e lanon, pas dore, sepse ishte vetë komuna. Tashti kjo është përveri e qytetit, dhe këtë punë ja i dedikohet dhe më hënë vetëm kryetarit bashkisë, zotit Pirandreu, i cili kjo për mu falenderohet për këtë punë të mrekullueshme që ka bërë. Si pas administratorit të njësisë Kolsh, Fation Zefi, zbatimi i këtij projekti është mirë pritur nga banorët, pasi përmirëson cilësinë e jetës në komunitet, eliminon aksidentet rrugore të ndodhura në këtë segment dhe rrit vlerën e pronave të qytetarëve. Ndodhemi në segmentin rrugor njësi administrative Kolsh Lagja Gurra, aty ku po kryen punimet nga ana e bashkisë Lezhë për trotuarin me gjerësi 3 metër dhe gjatësi 1 km. Në këtë segment ndër vite ka pas aksidente të shumta me humbje edhe jete, por me këtë zgjidhje që Bashkia Lezhë ka kryer me të ardhurat e saj, zgjidhet përfundimisht ky problem. Me këtë trotuar sigurisht që rritet edhe vlera e zonës, si shtohet një vlerë që shërben gjitha fshatrave që lidhen me qytetin e Lezhës. Ky investim ka të gjitha parametrat me gjelbrim, ndriçim dhe gjithë sinjalistikën e nevojshme rrugore për të mos pasur probleme më në të ardhmen. Ndërkohë, ngjitur me këtë trotuar, Bashkia Lezhë ka rikonstruktuar muret, tubacionet dhe krejt bazamentin e gurrave të Begut, duke vendosur dhe parmaket mbrojtës. Një burim i hershëm ky, që u ka shërbyer për ujë të pishëm banorëve të kësaj zone, nga ku ka marrë dhe emrin Lagja Gurra, një ndër lagjet më të populluara të qytetit të Lezhës. Zbatimi i këtij projekti flet qartë për angazhimin që ka Bashkia Lezhë në përmirësimin e rrjetit infrastrukturor, jo vetëm të qyteteve Lezhë-Shëngjin, por dhe të njësive të saj administrative.